afër njerëzit? Unë me ndoj që po, uh, për shumë në aspektin shambull, artistik. Në artë për shumë, po më shumë pakset, shumë afër. Ke një eksperiencë të gjatë. Sigurisht fillimet, kur mbas luftës flasë gjithmonë, sepse uh, kjo nuk ka qenë, nuk ka fillu këj bashkëpunim artistik tani. Unë jam prindi dy artistve dhe me nëzi pritëshim këtheshim printemi nga Tirana në 7 vjetat, në silin atë kukullat edhe na të nga të regoni të për, për Shqiprin, ose kur vinin trupat e Shqipris në Kosovë, po njësoj në 7 vjetat, gjithë ta emra. Do më thonë, ka pasur gjithmor një, një bashkëveprim. Një... Po, Altini, qëpar të ka thënë? Të pak të në eksperiencën e ti si e ka par a i, le temi Prishtinën edhe Kosovën, nga Shqipëria. Po, Shqipria. po, uh, po uh, me po të njëtin kuriozitet? Po, pa tjetër, sepse a i e tako i gru në vetë në Prishti se erdi me punu. Do me thënë, që më luftës, fillun këto shkëmbimet me u shtu, sepse kishin uh, një ndërprerje uh, kohore të gjatë dhe unë me ndoj që për shamë, si vjetë e kishim festivalin e në të, të teatrit Mojësiu, që ishin trupat nga gjithë Kosova, Shqipria dhe Macedonia e Veriut, bashk së festivali cili vitin e kalum dodi në Shkup dhe vitin tjetër është në Prishtin, do të të artistat me zveti kanë shtu bashkëpunimin, këngëtarët, sporti pa tjetër, se jo që... Te sporti, do po, me në dhe, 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 me dhe lë lë shpjegimin e eksperiencës. Edhe media ka një rol të jash zakonshëm shumë në, në këte. Por, ajo që duha të themë është, unë nuk besoj shumë të politikat, edhe të këto marveshjet edhe letra që... Do me në thua, ishofim, nuk bëhem bashkë me politika dhe me marveshje. Jo, sepse nga ka ndodhë që kemi pa shumë letra e letra e letra e letra, por realisht bashkëpunimet ka ndodhë, po them në artë kërësisht, prej dëshirës, së një një tjetrit për me bashkëpunu dhe unë mendoj që ne kemi shumë punë për të bërë për ti thelu dhe më shumë këto bashkëpunime, ndoshta mes teatrave të, të operas Prishtinë, të anisht hapet, edhe Tiranës, sigurisht teatrat komtare, edhe privatët. Unë mendoj që edhe shoqëria civile, pastaj taj, ka një rol t'jash zakonëshëm. Ta marrë një shembul, mos t'a quj kështu, të thjesht fare që dhe qënë teatri, Për shemull, bashkë me grupet e grave të Kosovës dhe Shqipëris, një kemi një grupë muacat, modest, që e kemi qujtë bashkë më të forta. Dhe ne ndërveprojmë shumë mirë me njëra tjetërën dhe punojmë shumë mirë në gjdo um, kundër dhunës dhe i grave, kur kemi projekte për bashta, do me thënë që edhe shëqëria civile ka një rol të jash zakonshëm për këte bashkëpunimin më të madhë, pa prit gjithmon nga letrat e nga politikat, se po thëmë, kërësisht një kemi një mos besim.